Do t'ja blej një bicikletë që për 2 muaj do të bëhet Miss Shqipëria dhe Miss Kosovo. Tego do me ardhë, nuk e di për Tegon, po. Ne unë e Kozaku ta ndihmojmë, për zotin. O Kozak, foli Met, profesor. o një minut. O Met, tani mos u bë djali keq, s'ke zemër të keqe. Hajde për 200 euro se që njaft ja heqin plancin, po ti shlaqin ta kanë plan të madhe. Po më jo, do vi nesër në Tiranë të vejmë në klinika, të dojnë Jo, po klinika. mbledhim lekët njerë, më si, ku do vëm pa lekë? Ja, Po heq, jo se mos na ipin me reklama nga Kozaku, nga juve. Ore, ej, kush është në një klinik, më dha, më vdek familja, do ju bëj super post, më dha, t'ja heq plancin, ë. Edhe unë kam shumë kështu ja famë, Më vdes kam. në sallë, më. Jo. Ore, po ai doktori ku është? Po, Ja, bandit. ky bandit. Edhe banditi do marri pjesë, edhe banditi na ndihmon. O bandit, tani kena hy këtu, po presim profesorin, po i hapim një gofon Orianës Bando. me eni mua bishe. Po do me marrë dhe ti pjesë, mirë. Çaj do 100 kjo? euro, si kur ti gjush. Jo më shumë se 100 euro. Po çaj duhen për shembull? Për stomakun o Operohet. bandit. se- Kena me i Po heq ju na, për stomak. Të dobësohet. Ah. Banditi do ndihmon se është Joni dhe bandua do të ndihmojnë. 100 euro bandit, nuk kërkojmë në shifër të madhe. Po tash janë të ble dildo. Unë kam respekt edhe për banditin e di. Po tash e ka edhe për dildo, se për dildo ka investoj deri këtë pare. Profesor. Ja do ti mafia do mi dërgoj nesër, edhe Kozaku do mi dërgoj. nesër. Orë do të fus profesorin, do të hap gofonde, ç'a do dërgoj unë ty më? Je interesi. Bando sa do japësh ti për Orianën për stomakun vlla? Profesor, ja. ja. 14 kartë e mi, sa të duhen kjo? Duhen 3000 euro në total, sa do japësh ti? Sa do japësh aty bandit, pak kështu, 100 euro t'japi, sa do japi, po se do japi miliard, Ah, 100 euro. 100 është në rregull. 100 jem rregull me ne. Sa dojnë popullit, ta të folin tash, ta Po jo, jo, Ti 100 euro. sa ke dëshirë. dëshirë. Dëshirë o bir shumë, se s'ka një shumë të madhe do Për mos. zotin e madh banditi i jep. E Unë kam sa Sa profesor, unë do thotë, hajde. të vetë plan në Ju familja. e ke, është, ja, është u prit kë me Unë hap do të mësu gofonde. vetë, o bir. Hajde ta ndihmojmë o bandit se gjyna. Në një mojë më kur ja shevoni 50 që ishin që ja shevoni më së të mojë Po hash jem rregull o bandit. A 100 janë rregull bandit. O edhe 50 mor, sa ti doj zemra, po is në rregull Sa është. të kesh mundësi vlla. Sa të dush o vllai, sa të lindin në zemër, se s'kena me të vënë shifrën. e. Oriana, bëu gati, rob, do të heqim komplet stomakun, e, s'kena me të lënë pikë stomakun në mot. Shumë me tatuazhe ke bërë ti, mo, ja ke Shumë, shumë bro, full. Ja ke shi motrën për. Aro ta je penu bash familje. Jo, vlla, për asnjë, për zotin. Unë jam penu për tatuazhe që kam bërë. Po ti s'ke shumë, se ti kam parë vlla. Po pra, po s'm pëlqejnë këta, nuk e di pse. Fare. Po Kozaku të më dhënë mi pa unë shok kësaj, se Kozaku. Jo, po jo, 300 kapi Kozaku. Kozaku po mbledh njerëzit, ç'a ti jap Kozaku më? Po jo më, ti ke lek me tallë këti këti, ti ke lek shështë në to. Kena prishë banditë, po tani. Kozak, po më dhe mua, e disa do të shtojnë, për zot. Ore do të bëj stomakun unë ty, do ngel histori, të kam bë plancin. Po Kozak, ai patalli vlla, të vite Më rëndësirë të na prit profesorin vdek familja. Ta hapim gofondin vlla, të mbarojmë punë. 3000 euro duhen o bandit, për sa i mbledhim 3000 euro? Ore, jam ka marr profesori, është unë prit. Banditi 100, 100 unë 200, 300 Kozaku 500 Po dhe të 2500. e bani, po kjo ka me shty prapë s'të më unë bishte. Jo vlla, po nuk japim Jo, jo, lekët, o nuk vllai. japim klinikës. Është duke ardhur profesori, edhe do i them profesorit merret me këtë punë o bish. S'do japim lek sa i Po, do, tha. do japi direkt Ai lekët. di që i mbledhim dhe sot lekët e kësaj, direkt. Mbarojmë punë për zotin e madh, se u merua. Isha do kom hanë e temin njërë, kom do pak stomakun me. Thot Big Show, ja mori Big Show me rëp smi. Nuk më dojnë mua. nuk- Jo, lere, lere, mos na pleks me Big Show. Jo mos ka gjë Big Show, thot gjë. Ama Big Show, ku është ajo klinika? Në Izmir, në Turqie, kam unë kontaktin. Sa lek? 3000 euro e bëra. 3000 euro e bëra unë edhe i ke 100% rezultat. 100% rezultat. Po sa kile jeti Oriana? Unë Nuk është shumë, 135. Kozak. Nuk është shumë kjo, Ka burjo. qenë më shumë Bigu, ka qenë më shumë Bigu. vlla. Ne pas është shumë 130. Do vej 70 e mbasi ta bëj atë. 70 kg, nuk është shumë Ka jo qenë më shumë Bigu, 135. pyete sa ka qenë Bigu? Kam unë numrin e klinikës, e kam unë numrin e klinikës, doktori 3000 euro. Ma ço pak numrin atij doktorit. Ma ço numrin. Ma ço rrofsh. Rrofsh. Shqiptar, ma ço vlla se mund t'i bëjmë, mund t'i gjejmë anën. Po. Mund ta bëjmë edhe me 2000 euro me mik. Mbarojnë punë Kozak, direkt. Po do dhe rroba kjo bandit mbrapa. Jo, rroba ti merr me reklama, s'do merremi me këtë ne tani. Ti bëjmë stomakun, mbarojnë punë. O, roba, roba ti bleve të përdorur. Ej, çoje në kom, nuk është shumë e shnoshër, jo, çoje një. Jo, po, po është dobësuar se ka qenë më Është shumë. dobësuar o ti bandit, se e di si ka qenë. E dobët është. Ka vetëm bark, e ka fryrje Kozak, e ka fryrje. Ka ja bark kam. Largoje pak të shohim atë mishë se se ka blloku Jo, O ti se nuk e kishte menën o ti Oriana. Nuk është shumë e shëndoshër, jo. Ka fryrje Kozak, e ka fryrje vëlla. Na stres. E kam dhe tem, që duhet operuar dhe E tem. po me tëmthin s'do merremi ne tani, ne gofondit Jo, bëjmë. do heqë Po, dhe të. e kemi be- I ka E, po, si miru be. Është na prit profesori për gofondin. o. Po e hapim. Nis eleganca je. Po, e di unë punë bëj tër ditën, Po, s'o po. si pastroj. Nuk ka dot. Si që ke ngrënë, thuaj. E po s'duhet të haj vëlla normale. Vdisha thot. Po se po njerëzit, Oriana thotë është gjynah, do e zërë gjumi tër natë, po do më ndihmon. Jo, do ta ndihmojmë për zotin. E o Kozak, po ti futemi vëlla, i bëjmë dhe sot tre Ej, ditë. a do me të bënë i tërheqet e fytyrën në një gjë kështu në botox? Po ke nevojë? Jo, o Koz, e ja fut koti tani. Iku banditi. Futet si profesorin tani të merrem me gofondin o Kozak. Thirreni profesorin. Thirreni profesorin. I flisni profesorit mbarojnë punë me këtë 3000 euro o Kozak. Gjynar, vëlla, se s'janë 35 vjet. Po. Po për 3000 euro gjynah. Po gjynah se do bëhet shumë e dobët. Ka lëm gocën për 3000 euro kështu mos o zot. Jam gocën. Sa vjeç e joja? Po, Se ja. re ore Kozak. E, 45. Se re ore 45 vjeç. e. E ka gocë e re kjo? Edhe edhe një rrudhë nuk, Nuk ka rrugë fare, është pa filtra Ja, ajo. më po sa e shef pa filtra. O Florenti, po pyeti po, Florenti sa do bëj. profesor, Florent, aman o vaj, se po vjen ai o bu. Se po jap mikrofon gocës. Për se kam punë në vend kjo. Ma më biko. Një të kërkon, po biko. Laurent sa do jap Po Loriana, në Gopon. pusho. Fol me Big Show. Fol. Big Show, përshëndetje. Oriana do bën super tir, do të shikoj edhe mafia pastaj për nuseve. Aça mari ka. Aça mari. Aman ju lutem me O, ndihmoni. Biko, Kozak, Rota- hajde o Kozak. Rota, ku ka me Jam ndryshuar? shaka tani. O Koz. Qa ka djali? e, Po bie Big në dashuri për asaj. Do na ndahet na nusja Big Show. Ej, më bëni pak Jo, like. s'daj. Po bëni një çik like, jeni 800 vet, as like nuk po më bëni. Po të kemi Mafia qa ka djali? O Florent, do hapim mikrofon sot o vlla. Ue, sa mirë. Për Oriani 3000 euro. 500 i kemi mbledh deri tani. Ue, Për stomakun, po vlla. Qa ti bën, ja ishin apo të rregullon? Jo, do t'ja zvogëlojmë, do t'i vëmë unaz, do t'ja bëjmë stomak pule, të voçkël. Kozaku i dha dhe banditi. Ue, po na mua sa lek do, ma. Sa lek do vësh o Florent? Po sa të kesh mundësi. Sa ke mundësi ti Florent? Njerë, të shikoj një kartën, kam mirë. Jo për zotin se s'po tallim, do t'ja mbledhim me tërmend, do t'japim gofon tani. Ore, Kur dhe pe Më rëp, Ajo i zgjeron prapa, a, tani po e zgjeroj është punë e saj, ne do vëm lekët, po. Në vllaj, Fut profesorin. po se hoqa stomakun, sot qofsha djali më i keq më. ore, jo t'ja heqë se nuk ka do të merë, të zvogëlosh, t'ja heqë. Jo, nuk Po, do. o Kozak, po komenton Big Show. Ë. 60 kg Oriana do të prishet mendja, thot. O, o Florenca, Andi. erdhi ajo. Mirë, va, i ka. Po Florent, çazën. I ka. Mos, mos pranoni më njëri sot vi profesori e burr. Jo. Tani ti dhe do të heqësh stomakun dhe na çan bythën. Gjynah thot se e merr. Ua, po si seriozisht moj, po normal që ta ndihmoj. Mund t'i heqim edhe tëmthin o çuna. Jo, me të Si është? merr. Ka shans. Si është? Si jo nuk ka shans, o Big Show, shive si jo t'ja mbledhim lekët. Big Show, do të do ja mbledhim lekët, i heqim tëmthin edhe pastaj do heqim dhe Do mbledhim lekët sot në Bigo. E Sot sigurt. sot do ja mbledhim lekët me rob shtëpi, duke tallur kari. Si çka ka thënë Meti Seli, gjo. Na i bojna lek, s'është problem. I bëjnë lekët. Pse jo? Gjo, gjo, gjo. Na i bojna lek, s'është problem. Po ke kemi mu shpigriferit dhe mi hongër për 3000 euro. Në shtu. Jo, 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 po lekët do t'japim Orion, t'japim doktorit. Meti, jemi live, po do hajde Jo, i 5 unë, jo, minuta. unë, po jo. Jo, lekët Më nuk do dorë i nuk e marrin dua dorë unë. kjo. Lekët do shkojnë te spitali, Lekët do jo vlla. Nuk ka Po shanse të udhëtimin me marrin këtë dorë kjo. Pastaj, mbrapa operacionit, do mendojmë që t'i blejmë dhe një smart dy vendsh. Me hidhni pak sa si këto zëmra ato, një pikëshe. Me hidhni pak si këto zëmrat një pikëshe. Se më duhen. Me hidhni na 50 cop. Ej, thirreni pak, se është duke ardhur profesori më. Do t'i japim gofon do çuna. Bravo, ja si këto zëmra dua, dua ca si këto. Do t'ja heqim atë. Bravo, Sergio. E ca tjera. Do t'ja heqim komplet. Po vjen ky më. Edhe ca bëni këto zëmra, o. Po jackpot, me hidh ca si këto zëmrat një pikëshe, or, ja si këto, bravo. Bravo, Stavrulla. Si këto dua. Bravo. Skocez. Erdhi porosia. Një lejohet. Po, pra një më hidhni, na një. Një hidhet në ditë, o djale, okej. Mirë, ata që se kanë hedhur, the, më hidhni pak si, ja, si këto dua, bravo, ja, si këto i dua zëmë. Bravo, Andi. Tego. Jo, Tegon se fusim, do se është zënë Oriano. Nuk fusim Tegon. Dhe ta dërgovi live. Jo, me s'ma dërgoj, jo marrë. Ore, mos më hidhni zëmrat kështu, lule, duan ato zëmrat, një pikshe, të timi. Po nuk kam. Keni Ja, të ja, objektivi. Ma jep Tego, një po një ik më tren. vllai ti ç'të duhet ti, bravo besoj. Ja si këto zëmrat po, ja. Po Tego, po ik më vllai ç'të duhet ti ta ndihmojmë apo jo ne? Bravo. E shko pa, e pesi flet keq. Erdhi këtu. Edhe ti o mafia po e ndihmon thot. Po pse? do ta Andi ma hodhi trenin. Andi ma Erdhi hodhi profesori. trenin. Po Tego, po ç'të duhet ty më vllai? Ha. Erdhi profesori. Ha. Po iko Tego, s'pun ke ti o vlla ta ndihmojmë apo jo ne na thua ti ç'a do bëjmë. E dim vetë në hallin tonë. Kozak, ja qa, po i bëj gjë Tegos, mos e ndihmoni, Po, se i Zaki, thot thot, atje. thot njoni. Po Kozak, po më thot Tego, a mos e ndihmoni vlla. Në, Nuk e di, jo, ku di unë ç'a kanë këta me njëri tjetrin. erdhi live këtu, bëj një herë. Kush erdhi? Tego. Tegos do të iki mendja, shko ç'a thot Big Show, Tegos do të iki mendja thot. Ta po u fut u fut live kjo Tego. A Tego. Oh, më hidhni pak sa si këto zëmrat një pikë ore. Si këto të timi. O, që nga me tabel Tego, o Tego. Tego, dil ore, dil.